تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أجيت لفدي أتكون بتم الله أتى لفدرون دي شبرهم لفدي بريتي كركوين ديم دي بريتي كركوين فاليا كركوين بروتي تك الله ونغا كيشي أفيت السون دن كات كشي أتى بي برابتونا كأوزان الله سكاكو سدفيون وكأدفيون الله سكاكو سوزان. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që i ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zoti ynë, ti je i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet, ne nuk dimë asgjë pos asaj që na ke mësuar ti. Në të vërtetë ti je gjithdituri i urtë. O Allah, na bëj të dobishme ato që na ke mësuar, na mëso ato që na bën dobi dhe na shto diturinë. Na përmirëso gjendjen tonë të rësi dhe mos na lërë të mbështetur në vetët tona asnjë çast. Vazdojmë me leximin e librit Al-Adabul Mufrad të autorit Imam Ebu Ismail Imam Ebu Abdillah Muhammed ibn Ismail al-Bukhari, i cili ka lindur në vitin 194 dhe ka vdekur në vitin 256 të Hijrejtit. Allahu e mëshiroft dhe e falt atë dhe të gjithë djetarët e umetit. Allahu na falt ne prindrit tanë dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtarët, të gjallët dhe të vdekurit. Vazhdojmë pra në leximin e librit dhe Për para se të vazhdojmë aty ku kemi arritur, në mësimin e fundit, gabimisht ka përcyem njërin prej haditheve, edhe kjo është zakonisht, dhe më thënë, tradita e njeriut me dobësinë e ti. Pra, kemi kalu hadithin në temën e kaluar, ku Imam Bukhari, rahimahullah, ka thënë, haddethena Ishaq ibn al-Ala, kala haddethena Amr ibn al-Harith, قال حدثني عبد الله بن سالم الأشعري عن محمد هو ابن الوليد الزبيدي عن ابن جابر وهو يحيى ابن جابر عن عبد الرحمن بن جبير ابن نفير حدثه أن أباه حدثه أنه سمع معاوية رضي الله عنه يقول برا مكيد زنجير غاي من بخاري ترانسمتون سا Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma ka thon sami'tu min an-nabi sallallahu alayhi wa sallam kalaman nafa'ani Allah bihi, kam dëgjuar nga pejgamberi sallallahu alayhi wa sallam një fjalë që Allahu ma ka bërë të dobishme, ka sill dobi me të. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul, pra ka thon Muawiya, kam dëgjuar të dërguarin Allah sallallahu alayhi wa sallam duke thon innaka إذا اتبعت الريبة في الناس أفسدتهم فإني لا أتبع الريبة فيهم فأفسدهم. Pra ka thon, nëse i ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muawijës, nëse i ndjek dyshimet të njerëzit, do ti prishësh ata. Do të thonë nëse i ndjek dyshimet do ti prishësh. Edhe pastaj thot Muawija, un nuk i ndjek dyshimet ose të fshehtat e njerëzve që mos i prish. Pra, çka do thotë ky hadith? Ky është udhëzim nga pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem që njeriu mos ketë dyshime për njerëzit dhe mos i spionojë njerëzit. Mos i ndjeke, domethënë, të gjejë ku ka ndonjë mangësi që buron domethënë nga dyshimi. Pra, mos më pas njëherë dyshim për njerëzit dhe pastaj gjithashtu se nuk lejohet ndjekja e fshetësive të tyre, për ta zbulu se çka ka në të fshetën e ti, sepse kjo bën më shumë edhe më shumë dëm.
ka thonë nëse i ndjek dyshimet, do më thonë dyshon për ta dhe ndjek që ti gjesh ato mangësit, atëherë i prish ata. Si, çka është shkaku, do më thonë që ka thonë, se nëse i ndjek dyshimet, nëse i ndjek dyshimet të njerëzit, do t'i prishësh njerëzit. Kanë thonë, disa prej djetarve kanë dhënë komentimet të ndryshme. Disa prej tyre kanë thonë se është për qëllim, se pra njëherë dyshimet të njerëzit, çka është qëllimi, ka në tjetër transmitim, init të ba'te auratin nes, do më thënë nëse i ndjek auretet e njerëzve. Dhe çka është për qëllim fjala aurat, do më thënë ajo që është e fshehur, pra është për qëllim sekretet që ka i kanë njerëzit, ose punët, ose çështje që i bëjnë në intimitetin e tyre vetë, do më thënë ajo llogaritet ose emërtohet si aurat, sikur auretin që e mbulon njeriu, gjithashtu edhe ka vepra që i mbulon që nuk është e domosdoshme pa tjetër t'i di së cili. Dhe më thënë ka qështje që i mba njeri u vetëm për vetën e ti. Dhe prandaj nuk lejohet spionimi, dhe më thënë me spionimi dhe përgjimi. Këto të dyja gjithashtu janë të ndaluara në hadith tjetër. Ka thënë pra për nga mirë sallallahu alaihi wasallam, la të gjessesu, wa la të hassesu. Dhe më thënë mos spiononi dhe mos përgjoni. Spionimi është për qëllim, të më thonë, shikimi i asaj që është e fshehtë. Kurse përgjimi është, të më thonë, dëgjimi i asaj që është e fshehtë. Pra që njeriu e ka private ose intime për vete, qoftë ajo vepër që mund të shihet, ose fjale kështu me radhë që mund të dëgjohen. Pra gjitha këto janë të ndaluara. Këtë fjalja ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muawijes, radhiyallahu anhu, që do me thonë se është shenjë se Muawije do të ketë pushtet, do me thonë do të bëhet khalife i muslimanve. Prandaj ka këshillu mos i ndiq fshehtësit duke pas dyshim për njerëzit. Edhe ka gjithashtu në hadith tjetër, i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, idha malakta fa asjih, do me thonë i ka vënë shenjë se ti do të bëhesh mbret. Pra dhe kur të bëhesh mbret, si lumirë ose cili është kuptimi i kësaj fjale. Pra qëllimi është se kjo është shenjë nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që do të marrë mbretëri Muawija radhiyallahu anhu. Mirpo ky udhëzim i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i përfshin edhe pushtetartë dhe jo pushtetartë, secilin njeri, do të thonë, nuk është ose është e ndaluar në Islam që njeriu ti përcjellë dhe ti ndjeke edhe t'i përgjoj dhe t'i spionoj gjërat që i kanë njerëzit në privatësinë e tyre, ose intimitetin e tyre, nuk lejohet. Edhe si që thamë, kjo buron nga dyshimi para prak. Pra njeriu dyshon diçka, edhe mundohet të gjejë do një argument për ta ngopur këtë urinë e dyshimit vetë. Dhe kjo nuk lejohet. Dhe ka thonë, nëse i ndjek, atëherë i prish njerëzit. Pra kjo është, si ndodhë prishja, pse prishen njerëzit? Ka disa kanë thonë, disa predjetarve kanë thonë se në qovë se njeri u ka mendimet këshia për njerëzit, edhe vazhdimisht dyshon, edhe ka mendim se e ka kitë keqe, kitë keqe. Ka mundësi që shumica e njerëzve, kur e shohin këtë mendim edhe këmgullje të ati dyshuesit, me të vërtet e banë atë. Dhe më thënë qovë se vazhdimisht njeri u mendonë se kjo do të mvje dhe pra nëse e ka shefi i punës vazhdimisht dyshon për punëtorin se ndoshta vje dhe kështu, ndoshta e bën atë që me të vërtetë ta bënja atë vepër, edhe pse nuk e ka. Edhe kështu të ngjashme në secilën çështje. Ose është për qëllim se i prish raportet mes njerëzve. Do të thonë nëse vazhdon kështu gjithmonë me dyshime edhe mungesë të besimit, edhe dyshime do të thonë pa bazuara, edhe dyshime që janë si prej llojit të vezveseve, atëherë bën njerëzit që të prishen mes veti edhe nuk kanë sjellje të mira dhe afërsi e kështu me radhë. Do të thonë kjo është që është ne jemi të urdhëruar në Islam që ti marrim njerëzit sipas asaj që është e dukshme. Do të thonë atë që është e dukshme. Jo me dyshime të kota. Ka edhe shumë këto prej këtyre dyshimeve burojnë
nga e keqja në vetveten e njeriut. Do të thonë nëse ai ka të keqen vetvete dhe mendim të keq për tjertë, dyshon se secili e ka këtë të keqe ndaj tij. Ose gjithashtu, ndoshta gjithmonë shoqëria e tij ka qenë e keqe, edhe gjithmonë ka pa vetëm raporte të këqija prej njerëzve. Edhe vazhdon me këtë dyshim, nuk duhet të jetë kështu njeriu. Duhet ta marrë për gjykim, do të thonë atë që është e dukshme te njerëzit, edhe të punojë me ta me besnikëri, me cilëtërsi, jo me mendime të fshehta ose me përgjime, me kështu me radhë, sepse kjo i prish, do të thonë i prish edhe njerëzit edhe i prish raportet mes njerëzve. Pra këtë hadith e ka transmetuar Muawiya ibn Abi Sufyan, kurse, do të thonë emri i tij është Muawiya, emri i babait të tij Abu Sufyan është i njohur. Kjo është kunje, Ebu Sufjan, kurse emri i ti është Thakhr, ibn Harb, ibn Umeje, ibn Abdishems, ibn Abdimenaf, ibn Kusaj, ibn Kilab, të më thënë kështu takohet në preardje me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe thëtë këtu të Abdimenaf, ibn Kusaj, ibn Kilab. Është mbreti i pari islamit, prisi besimtarve, emirul mu'minin, më thënë dhe mbreti i parë në islam, edhe ja kanë dhënë këtë emërtim, Melikul Islam, më thënë mbreti i islamit. Edhe gjithashtu i thuhet Muawijes radiallahu anhu, daja i besimtarve, sepse motra e ti, Ummu Habibe, ka qenë gruaja e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, dhe gratë e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam janë nëna të besimtarve. Prandaj i thuhet Muawijes radiallahu anhu, daja i besimtarve. E ka pas kunjen Ebu Abdirrahman, El Qureshi, El Emawi, nga Mekja. Është transmituar se e ka pranu islamin para babajt të ti, në më thonë në umren e kompenzimit. E dini se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Hudejbije, në marveshjen e Hudejbijes, për çka janë nisë? Për umre. Mirë po, në marveshje ka qenë, që të kthehen atë vit dhe ta kompenzojnë, ta bëjnë umrën, do të thonë vitin tjetër. Edhe është transmetuar që Muawija ka pranuar Islamin, do të thonë këtë umrën e dytë, ose që është e para në realitet, po umra e kompenzimit. Mirë po, nuk ka shkuar në Medinë nga frika prej babait të tij. Pastaj do të thonë baba i tij Ebu Sufjani radiallahu anhu e ka pranuar Islamin në ditën e çlirimit të Mekës. Atëherë ka tregu edhe Muawija Islamin e tij. Dhe në këtë kohë që ka jetuar me pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem, ka qenë prej shkruesve të vahjit. Do të thonë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ja ka besu shkrimin e Kuranit. Edhe ka qenë prej njerëzve, do të thonë prej gjenive të këtij umeti, edhe në shumë çështje, edhe në aspektin e memorizimit, edhe në aspektin e kuptimit, edhe në aspektin e udhëheqjes, edhe politikës, më thonë. Pra politika është, si i thonë, këta arti i udhëheqjes së njerëzve. Edhe ka qenë prej gjenive të politikës, radhiallahu anhu, dhe ai ka qenë dera që i ka pengu për hapjen e fitneve në kohën, du më thonë, kërë janë shfaqë Havariqës, dhe me njerë në të njëtën kohë dhe Rafidit, du më thonë, Shia, ata që kanë qëjtë vetën Shia, ka qenë me të vërtet komplot dhe plan për shkatrimin e islamit, kur mos besimtarët edhe këta urejtësit e islamit kanë pa se muslimant po përparojnë me një farë mënyre të pa përbalueshme. Dhe më thonë, s'ka mundësi dikush me i përbalu, me i ndalë për para, dini kur vjen ajo vala e madhe tsunamit, nuk ka mundësi me vendosë diçka aty thasë, për shembull, për ta penguat. Edhe kanë pasë se s'kanë mundësi kështu, dhe sidomos pas mposhtjes së Persisë. Do thotë Persia që ka qenë superfuqi, dhe kjo superfuqia tjetër Roma, perëndoria romake, do thotë nuk ka pas guxim me luftu me Persinë. Kanë luftu sahabët, këta burrat fuqishëm që janë fuqizu me iman. Prandaj persianët e kanë analizu këtë, edhe kanë thonë si ka mundësi që këta njerëz na fitojnë. Edhe kanë thënë, në kanë fitu me islam. Kanë thënë, prandaj, ne duhet të marrim islamin atyre.
Edhe për këtë shkak kanë fut devime dhe dyshime në islam. Një prej këtyre armiqve, që e ka pasë nuk mundet, dhe më thënë, e ka pasë këta njerës me luft nuk ndalen. Edhe atëherë kanë analizu çështje, dhe më thënë, ku është sekreti i fuqisë muslimanve. Një është libri Allahut, dhe më thënë Kurani, të ku përfshihet edhe suneti për nga mirit sallallahu alaihi wasallam. Dhe më thënë ata që e pasojnë me të vërtet Kuranin dhe sunetin, janë të fuqishëm që nuk mund t'i dalë as kush për para. Edhe këtë kanë kuptu armiqët e islamit që në fillim, edhe deri në kohën tonë, edhe deri në ditën e kiametit, edhe në kohën tonë sot, dhe më thënë, në kam dëgju disa prej armiqëve të islamit, që thonë se duhet t'i fusim dyshim muslimanve në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Se me atë, dhe më thënë, aja është shpjegimi Kuranit edhe mbrojtje për Kuranin. Dhe më thënë, tash në kohën tonë, këta qifutët që bëjnë plane për shkatrimin e islamit dhe muslimanve. Njësoj, dhe më thënë, edhe në atë kohë, dhe thëtë e kanë pasi që fuqia e muslimanve buron nga fuqia e librit Allahut, dhe e dyta, dhe thëtë, kanë pasi që janë të bashkuar të një udhëheqës. Dhe në kohën e Khulefaj Rashidin, dhe thënë, ka qenë në kohën e Omerit, radhiallahu anhu, dhe thënë, gjitha i shtetë që nuk është pa në histori diçka i ngjashëm, ka pas një udhëheqës, një njerëz, do të thënë, një fjala e tij ka shku në gjitha këndet e botës edhe është zbatu. Edhe kjo është fuqi. Do të thënë, leni këta që thonë se demokracia është fuqi, si thonë pluralizmi, llafet. Do të thënë, sa më shumë llafe, më fuqishëm. Kjo nuk është e vërtetë. Do të thënë, fuqia është me pas bashkim të vërtetë, bashkim në një, edhe nëse janë batil. Edhe nëse janë batit, do të thënë nëse kanë një udhëheqës edhe një janë bashkuar një xhamat, patjetër se kanë fuqi, fuqi do të thotë materiale. Mirë po muslimanët kanë pas edhe këtë, edhe fuqinë më të madhe, fuqinë shpirtërore të imanit dhe të udhëzimit të vërtetë që ka ardhur nga Allahu subhanahu wa taala. Edhe ata kanë thënë që duhet këto dy çështje t'u shkatrojnë muslimanëve. Ta shtrembojmë Kuranin edhe ti përçojmë. Edhe prandaj kanë mbledhur, do të thonë me komplotet shumë të kështu, kanë fut fitne që i kanë nxit muslimant devijum, do të thotë që ta luftojnë Othmanin radhiyallahu anhu derisa e kanë vrarë Othmanin radhiyallahu anhu. Këta, do të thoni, ai kryesori që e ka udhëhequr këtë fitne ka qenë Abdullah ibn Sebe, që ka qenë nga Jemeni, prej jahudive të Jemenit. Edhe, ajo ka udhëhequr këtë fitnë dhe ka arritur, do të thonë duke mbledhur për krahas të tij, sidomos nga Iraku edhe Persia, edhe nga Egjipti, e kështu vende, do të thonë që kanë pas pakënaqësi ndaj, ose kanë qenë, si më thonë, kanë vajtu pushtetet e tyre që i kanë humbur. Do të thonë se shumica e njerëzve edhe te Persia, edhe Persin që po e përmendim, që është Irani i sotshëm, në kohën e sahabeve, tabiinëve, do të thonë aty ka lulzu dituria dhe suneti. Do të thonë dietarët më të mëdhej edhe të hadithit janë prej Persisë. Edhe dietarët e gjuhës arabe gjithashtu edhe dietarët e fikut, do të thonë të sunetit. Edhe shiizmi ka qenë pak i përhapur, do të thotë. Mirpo ato elitat e kanë pas këtë keqardhje për humbjen e pushtetit, edhe pozitës që e kanë pas, edhe në Persi, edhe në Irak, edhe në Egjipt, do të thonë kanë pas ata. Prandaj janë mbledhur. Edhe kanë arritur, do të thonë kështu me këto fitnë dhe manipulime që ta vrasin Othmanin radhiyallahu anhu. Pas vrasjes së Othmanit radhiyallahu anhu, më të vërtet është trondit ajo, më thonë, ndërtesa e islamit. Edhe ka qenë shumë rrezik. Edhe prandaj prej asaj kohë kanë pretenduar që Kurani është i shtrembuar. Deri sot, Shia, do të thonë se Kurani është i shtrembruar. Ku është Kurani i vërtet? Nuk është, është i fshet. Do thotë që nuk ekziston. Të paktën le ta nxjerrin ata Kuranin e vërtet që ti krahasojmë argumentet. Do të thonë ata thonë se ka një tjetër Kuran që është i vërtet, mirë pa ai nuk është në mesin e njerëzve. Është i fshehur. Kurse ky Kur'an që është mesin e muslimanëve, është i shtrembur, nuk është fjala e Allahut. Atëherë, do të thënë,
Këtu është lufta në zemrën e islamit. Këtë kanë thonë, edhe çështja tjetër, do të thonë që kanë fut dyshime dhe nxitje kundër pushtetarit, kundër Othmanit radhiyallahu anhu. Edhe kanë vra Othmanin radhiyallahu anhu. Edhe pas kësaj nuk janë qetësu, do të thonë pastaj kanë vra Aliun radhiyallahu anhu. Kanë planifikuar për ta vra Muawijen radhiyallahu anhu. Gjithashtu, pra janë mbledhur Havarijt. Havarijt dhe Shijat, thotë që nga fillimi, që nga bebja, kur kanë qenë bebe, deri sot dhe deri në ditën e gjykimit janë njerëz më bashkëpunëtor mes veti për shkatrimin e islamit. Do të thonë edhe në kohën tonë, Havarijt kanë vrarë. Kanë vrarë vetëm muslimanët. Kurse Rafidit dhe Jahudit edhe të tjerë, do të thonë kanë qenë të qetë dhe të rahatuar prej tyre. Pra sidoqoftë, qëllimi është se me të vërtetë ka pas fitne shumë të rëndë mes muslimanëve. Edhe kush është ai që i ka qëndruar përballë? Pra e kanë vrarë edhe Aliun radhiyallahu anhu. E kanë vrarë edhe Aliun. Edhe pas vrasjes Aliut ka qenë çështja edhe më e rëndë, edhe fitnja më e rrezikshme. Edhe ket me ndihmën e Allahut dhe me sukses nga Allahu e ka dhe pastaj do të thonë me zgjuarsinë, fuqinë, mençurinë e tij e ka pengu Muawije radhiyallahu anhu, mbreti i Islamit dhe daja i besimtarëve. Edhe ka pengu këtë projekt, ata kanë dashur të më thënë krejtësisht me sfarros islamin. Mos më mbet asnjë gjurmë, mi fut dyshim njerëzve, ose me shtrembru librin e muslimanëve, siç e ka shtrembu pararsi i Abdullah ibn Sebe, që ka qenë pali, e ka shtrembu librin e Isait alayhiselam. Edhe të njëjtën kanë dashur ta bëjnë, mirë po Muawija radhiyallahu anhu, me ndihmën e Allahut, pastaj me fuqin, zotësin dhe mendje prejtsin e ti, e ka pengu këtë projekt. Edhe e ka mbrojt sunetin, e ka mbrojt kuranin, edhe i ka shtyp ata që kanë bënë trazira dhe fitne, edhe është këthy fuqia islamit, dhe ka vazhdu për hapja islamit, edhe qëlirimi, më thonë, i pjesëve të Evropës, e gjithë ajo Afrika Veriore dhe gjithë Azia Qendrore, dhe më thënë që janë hapsira të pa imagjinueshme, dhe më thënë për një mbret që ti sundoj gjitha ato, e i kanë sundu e me vidë, dhe më thënë pasarë si temu Muawijes, radhiyallahu anhu. Për këtë shkak, dhe thëtë, si që është, shikoni për kënë është urrejtja e shijave, për Ebu Bekrin, njeriu në më të afërt të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, më të dashur, i cili i pari është që e ka shkru Kuranin, e ka mbledhë në një libër. Pastaj armiqësia, pastaj është për Omerin, radhiyallahu anhu, që e ka përhap islamin, edhe i ka mposht gjitha ato pengesat që janë paraqit muslimanve, dhe më thënë Persin edhe Bizantin, i ka mposht Omeri, radhiyallahu anhu, edhe e ka përhap islamin, e ka shërby diturin e kështu me radhë. Pastaj Othmani, që gjithashtu e ka shkru edhe njëherë, e ka shumë fishu Kuranin. Edhe ata kanë pasë e milion kështu muslimant, më thënë shumë forcohet dituria dhe atëherë më vonë nuk do të ketë mundësi për devijim. Prandaj kanë vepru shpejt në kohën e Othmanit radhiyallahu anhu. Pastaj armiqësinë kryesore pas këtyre e kanë përkanë për Muawijen. Edhe me ketë për Muawijen radhiyallahu anhu kanë thënë dietarët se Muawija është dera e sahabeve. Kush e thyen këtë derë? Dëmë thënë, i nënçmën sahabet tjerë, kurse sahabet janë dera e islamit. Dëmë thënë, si depërton për t'i fut dyshim muslimanve, për mes dyshimit për sahabet. Se sahabet janë ata që ne kanë transmitu Koranin edhe sunetin, edhe nëse ata janë gënjeshtare dhe jo besnike dhe munafika, si i thonë e kështu me radhë, atëherë, si mi besu këti Koranin që ne ka ardhë dhe si mi besu sunetit me nga mirit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj do thot lufta është e Muawije, do thot shijat, rafidit, që janë mosbesimtar, pa dyshim, do më thonë mosbesimtar, e kanë urrejtën për këta që i përmenda, pastaj gjithashtu urrejtën për Aishën, Hafsën, dhe Ebu Hurejrën, kryesisht, do më thonë transmituesit më të mëdhen të sunetit me nga mirit sallallahu alaihi wasallam. Sidomos Aisha radhiyallahu anha që ka transmitu, është transmituesja më e madhe prej grave,
edhe i ka transmitu hadithet që s'ka mundësi dikush tjetër prej burrave me transmitu, dhe më thënë, edhe për çështjet e brendshme të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Kështu do thotë, këto projekte të shkatrimit të islamit i ka pengu Muawija radhiyallahu anhu, edhe u zgjerum pak si tepër në këtë aspekt, pasi u përmend këtu transmetuesi Muawija. Kurse hadithi, siç tham, të cilin e harrum në dersin e kaluar, është çka fitojmë, do thotë, nga ky hadith. Në një, nuk lejohet pushtetari të ta ketë raportin me popullin e tij në bazë të dyshimeve edhe vezveseve. Pastaj thotë në këtë hadith përfitojmë se dyshimi dhe mendimi i keq ose paragjykimi kryesisht çojnë në bërjen e atyre punëve. Domethënë, ndoshta nuk ka ekzistuar ai mendim që me tradhtu për shembull pushtetarin ose udhëhecin ose atë shefin e punës, nuk ka ekzistuar, por këmbgulja ndyshime nga udhëheci e bën që njerëzit të prisen edhe të bëhen ashtu, pastaj i bëjnë këto që janë të ndaluara. Edhe gjithashtu në këtë hadith kemi ndalim të spionimit, të përgjimit dhe ndjekjes së fshehtësive. Edhe hulumtimit të fshetësive, këto janë të ndaluara në islam, edhe gjithashtu akuza të pavërtetuara. Dhe më thonë, kur dikush dyshon, i keni pasë akuza si fillon me dyshim. Dikush thotë, ku me ditë ka mundësi ky e banë këtë, ose e ka këtë mendim, ose e ka këtë vejpër. Edhe ai tjetëri që e dëgjon, e merë, dhe më thonë, ai që e ka thonë, ndoshta thonë e ati është 25% që ka mundësi të tjetë ashtu, kurse ai që e ka marrë, ndoshta e ka marrë me 75%. Pastaj e transmeton me 100% se filani me të vërtetë ka këtë, dhe shumë duhet të ruhemi nga këto fenomene, sepse janë për, me të vërtetë shkatrojnë shoqërinë e muslimanëve. Kjo ishte në temën e kaluar, kurse në temën e sotshme, është shumë ngjashme me këtë hadith. Ka thonë pra Imam Bukhari, rahimahullah, tema është babu el mustesharu mu'temen. Dhe më thonë, ai prej cilit kërkohet këshilla, është, dhe më thonë, i është dhënë amanet. Pra, kur dikujt i drejtohesh me këshill, dhe më thonë, i beson, edhe i ka dhënë amanet ati. Kjo është qëllimi i kësaj teme ose këtij titulli. Ka thonë, haddathana Adem, qala haddathana Shejban, Ebu Muawija, qala haddathana Abdul Malik ibn Umair, an Abi Salama ibn Abdul Rahman, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qal. Do të thonë, siç e shihni nga Abu Salama ibn Abdul Rahman transmeton nga Abu Huraira radhiyallahu anhu, i cili thotë, قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي الهيثم پیغمبر صلى الله عليه وسلم ka thon këtij sahabiu Abu al-Haytham i ka thon hal laka khadim a ke shërbëtor ka thon jo ka thon fa idha atana shay'un fa'tina do të thon nëse na vjen diçka do një pasuri ose robër ose shërbëtor atëher hajde thot fa utiya an-nabi صلى الله عليه وسلم برأسين ليس معهما ثالث. Atër, ja kanë sjell më vonë pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dy robër, që kanë qenë vetëm ato dy, s'ka pas tjetër. Atër ka ardhë Ebul Hejtham, dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë, ikhtar minhuma, do të thonë zgjidhe njënin prej këtyre dyve. Ka thënë, ja Rasulallah, ikhtar li. I ka thënë, o i dërguari i Allahut, ti zgjidh për mua. Ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, innal mustashara mu'taman. Do të thonë, ai që prej cilit kërkohet këshilla ose konsulta, të më thënë është njëri me amanet, pra ka mbi qafë një amanet, pra është që i besohet amaneti. I ka thënë, khudh hadha, fa inni ra e tu huju salli, ka thënë mere ketë se e kam pa duke u falur, të më thënë mere ketë robë se e pas që falesh, të më thënë falë të na file. Dhe ka thënë, was të usi bihi, khajra, edhe, silu mirë me ta, ose mere porosin time, dhe më thonë, për të mirë për ta. Edhe thot, fekalet imra atuhu, atëher gruja e Ebul Hejthem ka thonë,
ما أنت ببالغ ما قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم إلا أن تعتقه. Dhe nuk do të arrish atë porosin, nuk do të arrish të zbatosh porosin që të adha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, përveç nëse e liron nga robria. Atëher ka thonë Ebul Hejtham, fa hua atik, dhe më thonë, atëher e lirova. Pastaj ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, inna Allahe lem jab'ath nëbijen, wala khalifeten, illa wala hu bitanetan. Pra, se cilin për nga merë që ka dërguar për nga meri, që ka dërgu Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe se cilin khalife që i ka caktu Allahu, që i ka dhënë pushtet Allahut, i ka vendosur dy shoqëri, më thonë, bitane, do të shpjegojmë që do më thonë, ka thonë bitane të të muruhu bil ma'rufi wa të nhahu anil munker, më thonë një bitane, një shoqëri të afert, që e urdhron për të mira dhe ndalon nga keqja, wa bitane të la të luhu khabalen, edhe një shoqëri që nuk mërzitet nëse e dëmton ata. Wa men yuqa bitanat as-su'i faqad wuqi. Dhe ai i cili ruhet nga bitania e keqe, ai është i ruajtur. Po fjala bitane do të thotë ajo shoqëria më e afërt që i di sekretet e personit. Do të thonë që i di të fshehtat. Pra më i afërti që të cilit edhe i beson njeriu, do të thënë ja beson edhe sekretet. Në këtë hadith pra shohim se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam është kujdesur për sahabët e tij. Edhe i ka hulumtu nevojat që i kanë. Edhe ka pa cila është ajo që u nevojitet më shumë, edhe ka pa që Ebul Hejtham ka nevoj për një shërbetor. Allahu alem si ka qenë gjendje atyre, ata kanë qenë dvarfër, për ka pas nevoj për dikën që undihman edhe i shërben, edhe i ka thonë, a ke shërbetor? Ka thonë, jo. Atëre ka thonë, fe in etene sebjun. Nduket se e lezova shejhun, gjatë lezimit hadithit, për të duja janë për afërta, dhe më thënë nëse na vjen diska, ose nëse na vjen robër të luftës, fe in etena se bjun, fe tina, dhe më thënë nëse na vjen dhe një robë, atër hajde të t'japë. Edhe, ja ka dhonë për nga meri sallallahu në sëmë këtë, për qëlimi i sjeljes këti hadithi, e ka prun Imam Bukhariu, për qështjen se aj prej cilit kërkohet këshila ose konsulta, është duhet ta kuptoj këtë si amanet, edhe duhet ta jape atë këshillën më të dobishme që e di. Kjo dhe më thonë se nuk lejohet që kur dikush kërkon këshill, mos t'ja tregosh atë më të mirën që e di. Pra kjo është amaneti. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i ka thonë në mesjet, mirë po kur ka kërku ai këshillën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, i ka thonë merre këtë, sepse e kam pa që falet. Që të më thonë se namazi është shenja më e dukshme për mirësin ose gjendjen, të më thonë, të mirë të njeriut. Pra, dhe se lefi kështu e kanë vlerësu njeriun si pas namazit. Të më thonë e kanë pasë se si e falë namazin. Edhe si pas asaj, e kanë vlerësu se qëfar njeriu është. Të më thonë, pasi namazi është lidhja më e rëndësishme mes robit dhe Zotit. Edhe amaneti më i madh që e ka, do të thon, prej veprave të dukshme, është namazi. Edhe nëse njeriu është i mangët në këtë namaz, atëherë duhet ta di se në çështje të tjera është edhe më i mangët. Nëse është i sakt dhe i mirë në këtë namaz, atëherë shpresohet prej tij mirësia. Po, do të thon, nëse fal namazin ashtu si ka kërkuar Allahu subhanahu wa taala, e fal sipas sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me përmbusjen e kushteve, shtyllave, kohës, do të thënë vendit, pra ku thirret për namaz, me precizitet, edhe e shes se ka, do të thënë, në praktikën e tij ka edhe nafile kështu me radhë. Pra kështu e ka vlerësuar pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, edhe kështu i kanë vlerësuar sahabët, njerëzit, sipas namazit. Edhe këtë kanë bë selefi gjithashtu, pas tyre ata që i kanë pasur sahabët në mënyrën më të mirë. Me një aspekt, dëmë thënë, namazi ka tregu që kjo është njeri i mirë, edhe
është besnik për ta pasur shërbetor. Dhe nga ana tjetër ka thënë wastawsi bihi khairan, do të thënë të porosis që të cilësh mirë me ta, të jesh i sjellshëm, do të thënë gjithashtu namazi ka qenë shkak për butësin dhe kujdesin e muslimanëve. Do thënë atë njerëz që e sheh se është i rregullt namaz dhe i mirë namaz, do thënë duhet me pas më shumë kujdes dhe më shumë butësi ose përkujdesje ndaj tij. Për këtë fjalë wastawsi bihi khairan, do të thënë merre porosin time ose të porosis që ta tjesh në mënyrën sa më të mirë me ta. Gruaja e tij, gruaja e devotshme, i ka thënë kur i ka tregu se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kështu na ka thënë që të sillemi mirë ose të jemi, na ka porositur për të mirë për ta, ka thënë nuk mundesh me ta arrish këtë porosit me nga mirit sallallahu alejhi dhe sellem përveç se që ta lirosh. Që dhe më thonë, gratë e sahabeve kanë qenë, dhe thëtë gratë devotshme, jo gratë që kanë vrapu pas dunjas, për kanë vrapu pas asaj që e kënaqë Allahun subhanahu wa taala, dhe ajo që është në përputhje me sunetin dhe udhëzimet e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Edhe e ka këshillu burrin e vet që prap, dhe më thonë, të sakrifikojnë atë në atë moment që kanë fitu diçka. Do të thënë në atë moment ta japin, kjo është prej dhënieve më të rënda, edhe më që tregojnë imanin më të madh, më të fuqishëm. Pra ndryshe është kur njeriu ka pasuri të shumta ose ka një kohë gjatë, e ka shfrytzuar, do të thënë makinën për shembull, edhe tash mendon me blej një tre dhe ja jep dikujt, kjo është mirë, padyshim. Mirë, po tjetër është nëse njeriu ka pas nevojë për shembull për një makinë kohë gjatë, edhe në momentin që ja kanë dhuru një makinë, e dhuron për hir të Allahut, do të thonë kjo tregon iman shumë thellë dhe të fuqishëm. Nga të dy, edhe nga burri edhe nga gruaja, por gruaja ka qenë ajo që ka udhëzu edhe ka këshillu, edhe për ta fitu, do thotë, kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lëvdu, edhe ka thënë se secili njeri që ka ndonjë lloj përgjegjësie, duke fillu nga pejgambert, se cili ka bitane, si thamë, njerës të afërt, që janë besnik edhe për sekretet, dëmë thënë, ja din në mënyrën më të afërt gjendjen, këtyre i thuet bitane. Edhe pejgambert, edhe halifet, ose pushtetart, kanë bitane, për kjo bitane është dy lojesh, ose bitane e mirë, që urdhron për të mira dhe ndalon nga të këqijat, ose bitane që nuk brengoset me dëmtuat atë që kanë të afërt. Që do thotë se nuk e urdhrojnë për të mira dhe nuk ndalojnë nga të këqijat. Kjo është dëmtimi ma, pra pasi e ka përmendur të kundërtën, do të thonë ajo e mira që urdhron për të mira ndalon nga e keqja. Kurse kjo e keqja që e dëmton edhe i sjell shkatrim njeriu, çka është që nuk urdhron për të mira dhe nuk ndalon nga të këqijat. Edhe prandaj ka thënë men ju kapitanët e sui faqad uqi, ai që është i ruajtur nga kjo bitania e keqe, ai është i mbrojtur dhe i shpëtuar. Prandaj njeriu, domethënë, duhet ta kërkojë këtë mbrojtje gjithmonë te Allahu subhanahu wa taala. Dhe është prej duave të mira, domethënë, me kërku mbrojtje nga bitania e keqe, nga shoqëria, sepse varet, domethënë, njeriu ka situata të ndryshme gjatë jetës. Dhe njëherë mbetet pa shoqëri, ndë njëherë ka ndë një të mirë dunjas që shtohet shoqëria. Por duhet me kërku mbrojtjet e Allahut nga shoqëria e keqe, që urdhron për të këqijat dhe ndalon nga të mirat. Ose nuk të këshillon, nuk ndalon kur je gabim, edhe nuk të ndalon të keqen, dhe nuk urdhron për të mira. Kjo është, këtë duhet me kërku gjithmonë njeriu, të thotë mbrojtjet e Allahut subhanahu wa taala nga çdo lloj e keq, edhe në këtë hyn edhe ai kërkimi i mbrojtjes dhe strehimit që është në surën Falaq. Kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. Do të thonë kërkojmë mbrojtjet e Allahu, që është Zoti agimit, nga e keqja asaj që ka krijuar, nga e keqja e secilës krijes. Edhe prej duave të gjumit është një dua shumë e bukur dhe shumë kuptim plot, që duhet ta mësojmë dhe ta përsëritim, që shumica e njerëzve nuk e dinë dhe nuk i kushtojnë rëndësi. Aty në dua thuhet
أعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. Do më thënë kërkojmë mbrojtjet e ti nga se cila gjales që ti e ke ndorë, do më thënë dirigjimin e saj. Pra se cila gjales, njeri, ose kafsh, ose insekt, ose shejtan, do më thënë gjithë janë në ndorën e Allahut. Dhe nëse strehohesh te Allahu, atëherë je strehuar te fuqia më e madhe. Edhe Allahu subhanahu teala e ka ndorë ata dhe ka zemrat e robërve ndorë. Kërkon mbrojtje tek Allahu nga e keqja e secilës krijesë. Në këtë hadith është përmendur një histori e shkurtër për Ebul Heytham. Është Ibn At-Tayyihan radiallahu anhu, të më thënë i cili është Ibn Malik al-Ansari, al-Ausi. Ebul Heytham është prej atyre të zgjedhurve të ansarve që kanë bërë marrëveshje në Aqaba me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Të më thënë prej ansarve parakalues. Ka marrë pjesë në luftën e Bedrit dhe në të gjitha luftat tjera. Dhe për vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka shkruar një poezi që është domethënë si i thonë të ne vajtim për vdekjen. Pra ka tregu brengën për ose mërzin për vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra në këtë hadith e shohim kujdesin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për sahabët e tij radhiyallahu anhum. Dhe ka, të më thënë si ka pyetur edhe për gjendjet të tyre shoqërore apo financiare kështu me radhë. Gjithashtu shihet këtu ana e kundërt pra respekti i sahabeve për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, që nuk kanë dalë para tij. Pra edhe kur i ka thonë zgjidh, nuk ka zgjedhur para në prezencën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i ka thonë ti zgjidh për mua. Këtu gjithashtu tregohet vlera e konsultimit. Edhe se konsultimi është amanet. Po ashtu, do më thënë, tregohet porosia për mirësillje për njerëz të namazit, njerëz që falen, edhe se ata kanë përparësi para të tjerëve. Po ashtu, do më thënë, tregohet se lejohet merret konsulta e gruas devotshme, do më thënë, gruaja e mirë. Jo sikur shqiptarët që ka thënë se gruën s'pan me dëgju, pra duhet atë që është e devotshme dhe e mençur, që jep udhëzime, do të thënë edhe konsultim ose këshilla për atë që të bën hajër në dunjë dhe në ahiret. Duhet me marr këshillën e gruas. Gjithashtu, pra në këtë hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka lëvdu këtë grua të këtij sahabiu. Edhe, do të thënë, ka treguar se kjo është bitane e mirë, do të thënë shoqëri e mirë e afërt e këti sahabiju. Dhe tregohet gjithashtu vlera e këti sahabiju të madhë, Ansari, Ebul Heytham, pasi Allahu e ka ruajtur prej bitanes keqe. Pra nuk i ka dërgu grua të keqe, që u zën edhe i flet vetëm për dunja, por grua të mirë që e urdhron për të mirë dhe ndalon nga e keqe. Tema e radhës është Babul Meshura. Do më thënë, tem pra për konsultimin. Ka thënë, haddathana sadaka, kale, akhbarana ibn Ujejna, an Omar ibn Habib, an Amr ibn Dinar, kal, qara ibn Abbasin radiallahu anhuma, wa shawirhum fi ba'dil amr. Ka thënë, pra me këtë zinjir, thëtë Amr ibn Dinar radiallahu anhu, se Abdullah ibn Abbas e ka lexu këtë ajetin washawirhum fil amr dhe ka shpjegu, ka thon washawirhum fi ba'd al amr, do të thon konsultohu me ta në disa çështje. Pra kjo është urdhër në ajet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe hadithin tjetër ka thon Imam Buhari, hadathana Adam ibn Abi Iyas qala hadathana Hammad ibn Zaid عن السري قال عن الحسن قال والله ما استشار قوم قط إلا هدوا لأفضل ما بحضرتهم ثم تلا وأمرهم شورى بينهم. Pra këtu transmetohet nga Hasan al-Basri, rahimahullah, se ka thonë,
Wallahi, çdo herë kur një popull konsultohen me zveti, udhëzohen në atë më të mirën që kanë mundësi. Më të mirën që kanë mundësi. Edhe ka lexuar këtë ajet ku ka thënë Allahu wa amruhum shura bainahum, do të thonë çështja e tyre është konsultim mes tyre. Pra gjendja e tyre është që gjithmonë konsultohen. Këta dy ajete flasin për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe sahabët. Do thotë Allahu i lartësuar e ka urdhëruar pejgamberin e tij sallallahu alajhi wasallam. Ka thënë washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Do thonë konsultohu me ta, me sahabët, dhe kur të marrësh vendim, kur të jesh i prerë në vendim, atëherë mbështetju Allahun, Allahut. Do thonë këtu ka urdhër për këto tri çështje. Do thonë konsultim dhe vendosmëri në çështjet e mira dhe mbështetje në Allahun subhanahu wa taala. Do thonë këto janë cilësitë e njeriu të plot ose burrit të plot dhe të mençur që ka vendosmëri, zel, do më thënë nuk ka përtaci, nuk ka luhatje, më dyshje në se cilën qështë, do më thënë qështje që i banë, për është i vendosur, i qëndrueshëm, dhe i mbështetur tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Jo i mbështetur në fuqinë dhe në vetën e vetë, për i mbështetur në Allahun. Dhe krahas kësaj, do më thënë konsultimi. Pra këta janë cilësi për cilat Allahu e ka urdhëruar pejgamberin sallallahu alejhi wasallam dhe ajo është shembulltyra për secilin besimtar. Do të thonë secili besimtar duhet ta ndjekë pejgamberin sallallahu alejhi wasallam në këto cilësi. Do thotë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam më i mençur i njerëzimit, më mendëprerit i njerëzimit dhe më i zgjuar i njerëzimit dhe i ndihmuar me shpallje nga Allahu subhanahu wa taala. Allahu e ka urdhëruar që të konsultohet. Do të thonë me atë shoqërinë, me rrethin që e ka. Atëherë, çka duhet të themi për dikën tjetër pas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? Secili njeri i mençur që e ka ndjekur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam e ka përdorur konsultimin sepse e ka kuptuar që kjo është prej çështjeve themelore për sukses. Do të thonë siç ka bërë Abubekri radhiyallahu anhu, ka bërë Omeri radhiyallahu anhu, Uthmani, Aliu, Muawiya kështu me radhë. Më thënë sahabet edhe se cili udheqës i sukseshëm, më thënë konsultimin e ka pas tradit, më thënë, si që ka bëhë nga meri sallallahu aleyhi wa sallam. Kurse ata njerës që kanë vetë pëlqim edhe mendojnë se nuk kanë nevoj për mendimin e askujt, ma di as për mendimin e më të menqurve, as djetarve, edhe thonë se unë e kam qështit e qartë, as kam nevoj me pyta askant, pa dyshim se sjellin vetëm dëm dhe prishje. Pra nga këto hadithe, fitojmë se konsultimi është shkak për udhëzimin në më të mirën. Pra kemi disa mundësi edhe për të udhëzuar në atë që është më e dobishme për gjitha mundësive, duhet konsultimi. Pra ndaj, edhe kam thonë që a njëri i cili konsultohet, nuk dëshprohet. Edhe ai që kërkon istihare, do të thonë nuk humb, pra ai që kërkon këshill nga të tjerët, nuk dëshprohet ose nuk dëmtohet. Edhe ai që kërkon hajër nga Allahu, nuk dëshprohet. Do të thonë pra njeriu duhet konsultohet me njerëzit, t'i analizojë çështjet, edhe t'i mbështetet Allahut, edhe ta kërkojë hajrin nga Allahu, të bëjë istihare për çështjet që janë të paqarta. Dhe ky komentim i Abdullah ibn Abbasit fi ba'd al-amr, do të thonë në disa çështje, që do të thonë se nuk nënkuptohet që duhet në secilën çështje njeriu të konsultohet. Ka çështje që janë të me të vërtet të qarta. Edhe udhëzimi për to është i qartë, pra obligimi për shkak për ta falë namazin, nuk duhet të konsultoj me dikën atë filloj prej nesër mu fal apo mos filloj. Duhet do të thonë sa më shpejt njeriu me fillu. Por, në shumë qështë e tjera, pra nuk themi se duhet më konsultu me njerëzit me pyt, a duhet të adhuroj Allahun me tauhid ose jo. Kjo, nuk duhet me pyt njerëzit. Duhet me ditë se për këta në ka urdhru Allahun në Kur'an, edhe në shpallje në ti që ka dërguar në Kur'an dhe në sunet, është e qartë. Mirë po, kur do me ba
çështje që janë mes njerëzve, që mund të dëmtojnë, ose që mund të dëmtojnë, dhe më thënë davetin, për të uhid, edhe sqarimin e të uhidit, nuk ka, dhe më thënë, ashtë obligim mu konsultu me njerëzit, edhe me të menqur, edhe me njerëz që janë edhe posteje. Pra, për nga meri sallallahu alaihi wasallam është konsultu me sahabet. Pra, ndaj edhe në disa çështje dunjas, edhe ka thënë, ju jeni më ditur se unë në çështje të dunjas. Dhe më thënë, për punë të dunjas, ka mundësi dikush prej sahabeve me ditë diçka që nuk e di për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Kurse, për çështje të fejs, nuk ka njeri ma ditur se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe nuk i ka pyet për çështjet e fesë asnjëherë sahabët, sepse për çështjet e fesë i ka ardhur shpallja. Mirë po, është konsultu me sahabët dhe është konsultu me Xhibrilin alayhis salam për disa çështje që nuk kanë ardhur në shpallje. Për shembull, e dini kur i ka dhënë zgjedhje, i ka dhënë zgjedhje Allahu dhe ja ka transmetuar Xhibrili alayhis salam, që të jetë i dërguar rob apo i dërguar mbret. Edhe e ka pyet, dhe më thënë, ka kërku konsult nga Xhibrili a.s. dhe i ka thënë Xhibrili a.s. bëhu modest para Zotit tënd. Dhe më thënë, kërkoj atë që është më e vogël. Sallallahu aleyhi wa sallam. Dhe thëtë, pra në këta hadithe, e shojmë se, si që thamë, konsultimi është shkak për udhëzimin në më të mirën. Edhe se konsultimi është prej bazave islame, edhe është, dhe më thënë, prej bazave për përmirësimin e jetës fetare islame në shoqërinë e muslimanëve. Pastaj, ka thonë në temën tjetër, thot Imam Bukhari, rahimahullah, babu ithmi men eshara ala ehihi bi ghejri rushtin, dhe më thënë, mëkati i ati që i konsulton, që i jep këshill vllajt vet, pa udhëzim, pa, do të thënë, pa mençuri, ose ja jep këshillën jo që ajo që është më e mira. Dhe ka thonë, haddathana Abdullah ibn Jezid, kala haddathani Sa'id ibn Abi Ayyub, kala haddathani Bekr ibn Amr, an Abi Uthman, Muslim ibn Yasar, an Abi Hurajra radhiyallahu anhu. Kal, do të thënë, nga Abu Hurajra radhiyallahu anhu, transmetohet se ka thënë, kale Nebiu sallallahu aleyhi wasallam, ka thënë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, men të kawwala aleyje, ma lem e kul, po këtu është transmetu shkurtimisht, hadithi është, men të kawwala aleyje, ma lem e kul, felje të bewa me kaada humin e nërë, ka thënë, kush shpif për mua, atë që nuk e kam thënë, kush trilon dëmek, për pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, atë që nuk e ka thënë, letë përgaditet për vendin e ti në zjarë. Pastaj thotë, Wemen istesharahu e huhul muslim, fe eshara alehi bi ghajri rushdin, fe kad khanehu. Kush kërkon këshil nga vlaj vetë musliman, ose kujti kërkon vlaj vetë musliman këshil, dhe aj e këshilon me atë që nuk është më e mira, dhe më thënë se e ka traftuar. Pra si është në hadithin tjetër se, ati që i kërkohet këshilla, do të thonë ajo është me amanet mbi qaf. Edhe nëse nuk e jep këshillën më të mirë që e di, do thotë se e ka traftuar. Waman afta futya bighayri thabtin fa ithmuhu ala man aftahu. Edhe kush jep fetva përgjigjet pa argument, pa dëshmi, do të thonë, atëherë mëkatin e ka ai që e ka dhënë përgjigjet, ai që ka dhënë fetvan. Allahu na ruaj. Pra, i qartë është ky hadith për këto tri çështje. Pra, ai që flet, që thot për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam diçka që nuk e ka thënë ai, atëherë vendi i tij është në xhehenem. Dhe kjo është prej krimeve më të mëdha ndaj Islamit, që me shpif për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ose për Kur'anin ose për Allahun, domethënë prej krimeve më të mëdha edhe dëmeve më të mëdha që i bën Islamit. Edhe prej ose brenda kësaj teme, hynë edhe kjo përgjigja, fetvaja, du më thënë, pa argument, pa bazë në shpalljen nga Allahun, Kur'anës në sunet, dhe në udhëzimin e sahabeve. Du më thënë, kush je përgjigje pa pas bazë në këto, du thëtë atëherë e ka mëkatin për atë përgjigje që e ka dhënë. Edhe
këti është si fjallë e Bubekrit, radiallahu anhu, nëse nuk më ka traftu memoria, si thonë disa djetarë, që ka thonë kush thot për librin Allahut, diçka pa dituri, thot ai ka gabuar edhe nëse e qëllon. Më thënë, flet pa dituri, pa pas dituri. Mirë po ka mundësi, atë fjallë që e ka thonë, është e sakt. Ai është gabim, edhe nëse e ka qëllu, më thënë, edhe e ka mëkatin e të folurit pa argument dhe pa dituri. Pra në këtë hadith, e qartë është, pra mëkati i ati që flet për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam gënjeshtra dhe shpifje, edhe ndalohet gjithashtu dhënia fetfas pa dituri, dhe ndalohet kjo, ndalohet, dhe më thënë, mos me adhon këshillën matë mirë ati që kërkon këshillë, ose që kërkon konsultim. Në temat e radhës, janë pak të parafërta me njëra tjetërën, edhe më mirë ti bëjmë në një mësim. Dhe më thënë, tem tjetër, që është ndryshën nga kjo që u tha deri tani, tema për dashuri mes muslimanve, pastaj gjithashtu shakat mes muslimanve, edhe afërsia, dashuria, janë disa hadithe, dhe më thënë, të bukura që do t'i lexojmë inshallahu në takimet e radhës. Wallahu a'lam, e lusim Allahun gjithfuqishëm me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta, që të na bëjë të dobishme atë që na ka mësuar, të na mësojë atë që na bën dobi, të na shtojë diturinë dhe të na përmirësojë gjendjen tonë tërësi dhe mos na lërë të mbështetur në vetët tona asnjë çast. E lusim Allahun që të na falë ne prindrit tanë dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtarët, të gjallët dhe të vdekurit. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. Subhanak Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ta'allam ala al-ulama hatta ta'rif al-islam sahihan.